dobit shëndetësore të agjerimit. Cilat janë sekretet mjekësore dhe shkencore të agjerimit? Mjekët e Spitalit Kontinental do të flasin dhe shpjegojnë këtë tematikë. Assalamu alaikum. U përshëndes me përshëndetje islame në këto ditë të begata, të këti muaj të begat, që është muaj i madhnushëm i Ramazanit. Një gjë shumë e mirë është edhe teravija, sepse teravija në ndihmon nga ana fizike, pikërisht duke bërë ritualin e faljes, përveç ato që janë standard, bën që të bërë një ushtim të mirë fizik për të ndërtuar tretin edhe e këti ushqimit të ngrënë gjatë iftarit. Gjatë muajt e Ramazanit, kontaktet shoqërore gjatë teravis apo namazit të natës, si dhe aktivitetet e tjera shoqërore shpirtërore, veprojnë si dhurues të kohës. Ai rregullon ritmet biologjike të dezinkronizuara. Gjatë vitit, muslimani kryen obligimin e tij ditor të namazit 5 herë. Kjo praktik i jep aftësi fizike secilit muskul në trup. Gjatë muajt e agjerimit, tek namazet shtesë, si i teravis dhe i natës, njeriu shpenzon afërsisht 200 kalori. Me anë të kësaj praktike, njeriu shpenzon gjithë ekstra kalorit që futen gjatë iftarit. Lëvizjet fizike gjatë namazit vullnetar japin ndjenjën e fleksibilitetit, koordinimit dhe relaksimit. Ato zvogëlojnë stresin, mënjanojnë brengën dhe depresionin. Gjatë faljes së teravis, tahitet adrenalina dhe noradrenalina, të cilat janë përgjegjës për dinamizmin konstant, i cili kombinohet me qetësi dhe çiltërsi. Kjo e bën namazin e natës unik me kuptimin se te njëti individ kombinohet dinamizmi me qiltërsin, euforin dhe dignitetin. Efekti adrenalinës dhe noradrenalinës gjatë mbetet pas përdunimit të namazit të natës. Madje edhe sjellja e niyetit për namaz ka pjesëmarrje në aktivizimin e sistemit nervor simpatik. Lëvizjet e rregullta të trupit ndihmojnë parandalimin e osteoporozës tek të moshuarit. Forcimi i pomës së muskujve të gjunjve me lëvizje aktive të nyjave në këmbë luan rol në parandalimin e trombozës së thellë të venave. Ushtrimet mbrojnë organizmin nga sëmundjet kronike të zemrës, duke shtuar tolerancën e karbohidrateve, si dhe parandalimin e diabetit të tipit 2. Rritja e nivelit të hormoneve gjatë agjerimit dhe ushtrimeve gjatë namazit të natës është i rëndësishëm për formimin e kalogjenit, i cili është faktori i rëndësishëm për formimin e mëvonshëm të rrudhave në lëkur. Ushtrimet dhe lëvizjet që bëhen gjatë namazit të natës i japin njeriu disponim, meditim, konstruktim dhe sjellje markante. Një model të veçantë të relaksimit dhe qetësisë psikofizike trupit të njeriu i japin dhe lutjet në Islam. Ato janë të kombinuara me lëvizje ritmike të trupit dhe mendim të koncentruar. Thot Zoti i Gjithësisë në Kur'anin Famlart: "Po ta dini, agjerimi është më i dobishëm për ju." Për sa i përket syfyrit, këshilla ime do të ishte ajo që ka thuhet, e thënë me thënje profetike, bëni syfyr qoftë edhe me një kokor hurm. Pra, kryesisht me fruta të thata, kryesisht me gjëra sa më kalorike, por jo shumë të rënda. Dhe keni parasysh, më një pas syfyrit, mos ushtrini, prisni të patën gjysore deri në një orë, në mënyrë të tillë që ushqimi të ketë ikur nga stomaku dhe të mos kemi fenomenet e refluksit, të aciditetit të shtuar dhe gjithë gromësirave dhe gjithë problemet gastrike, të cilat bëjnë gjumin dhe ditën ose mos orët e para të agjerimit të vështira dhe të rënda. Ju faleminderit.